Duke i urefëruar shpërthimeve me tritol në Tiranë, kryeministri Edi Rama tha se policia ka arritur të ngushtojë rrugën e kriminalëve që më parë iknin në drejtim të paditur. Gjatë fjalës së tij në porurimin e ambienteve të reja të Akademisë së Policisë, kreu i qeverisë u shpreh se aktet terroriste tregojnë që policia po ndahet nga krimi, ndërsa nuk ka më tradhëti brenda saj. Policia e shtetit ka dhënë një tjetër provë shëmbullore se po shkon duke u ngushtuar ajo rruga e gjërë e ikjes në drejtim të paditur të atyre që kryen krime. Dhe arrestimi i elementëve të përfshirë në vepra terroriste të pak kohë më parë flet për një rritje jashtëzakonisht domethënëse të kontrollit mbi territorin dhe të profesionalizmit të policisë shtetit. Rama nuk la pa përmendur edhe denoncimet e qyretarëve mbi dhunën e policisë. Për videot e fundit të publikuara në internet, ai falenderoi qyretarët dhe theksoi se akte të tilla janë të papranueshme. Kjo trup ekziston për të mbrojtur qytetarin dhe për të mbrojtur shoqërinë nga keqbërësit. Dhe jo për të marrë rolin e keqbërësit duke ushtruar forcë të parësyshme mbi qytetarë. Në të njëjtën linjë ishte edhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, për të cilin dhuna ndaj qytetarëve nuk është modeli për të ndjekur. Vetëm gjatë vitit 2014, 322 punonjës të policisë janë proceduar penalisht, ndërsa 897 të tjerë janë ndëshkuar me përjashtim dhe pezullim nga detyrat.